Tregu i frutave dhe perimeve në qytet dallon për numrin e lartë të konsumatorëve. Megjithatë, situata e krijuar fillimisht nga tërmeti fundëntor 2019 dhe më pas si pasojë e masave kufizuese nga COVID-19 ka bërë që të ketë një rënje të ndjeshme të fuqisë blerëse. Vetë tregtarët shprehen se po përballen me një krizë, ndërsa si faktor kryesor të gjendjes aktuale përcaktojnë papunësinë. Shumë dobët, shumë dobët. Më dobët nuk ka ku të bëte. As një vit kemi kaq vite, por si vjet nuk ka bërë vaki. Mall ka plot edhe i lirë është, s'është se i shtrenjtë. Por s'ka fuqi blerëse. Po pse po vendimituar s'ka? Jam pa punë pjesa më e madhe. Po stati punë s'ka edhe blek. Prandaj sa vjen edhe më keq, as një vit si vjet. Kja ka rënë me mbi 20%. Më thënë ka rënë mbi 50%. Me krahasim me vitet e pashme, po them, që ka rënë mbi 50%. Po tërko, mos të shfaqet çmimeve? Çmimet janë më ulët se sa ku vjen më. Ajo ka kostën 200 lekë për kile dhe shitet është vlerë me 450 në fillim, plus 200 lekë, vetë 650 lekë për 50 lekë lote. Atëherë pse nuk ka shitje sipas jush? S'ka kusum, diun. Ka një kusum. Atë se diun. Atë shtoja qeverisë. Dobër, shumë dobër. Shumë dobër. Dhe te krahasoj me vitet e përparshme? Është më dobër. Më dobër. Mendojmë se prodhimi është i shumë, popullësia është në rrënje. Dhe rroga punëtorësh nuk ka më shumë ka pensionista. Kjo mendoj unë. Do më super prodhim. Rrënje popullësisë nuk ka fuqi punëtore që të jetë më rrënje pune që të ketë rroga rrogëtar. Kanë mbetur më shumë pensionista. Këtu, do me neve deri në orën 12, deri në 2, ne shikojmë vetëm pensionistë. Nuk shikojmë fuqi krau punëtore që tjetë me lekë. Trotë herë ma kejtë se ka gjithë. Ka gëllë, si të minë, përgjë, 5 lekë kile, asinë se me. Si prasit, dobët, dobët. Ka rëmë fuqi apë dërë? Aj, shumë sa nuk logoritët. Pa ka marrë drejtë gjithë dhe neqës. Të shikojnë që krizë, nga gjithë kratë, krizë, lekë, sakë, jo. Vinë njëzët, da shive, di shive. Tre vetë vinë trektarë, një vërdalë s'ka. A falemëtu totalisht. Me treke, me popullë, me gjithë. Superprodhimi ka ndikuar në ulljen e çmimeve të frutave dhe perimeve që tregtohen në këtë hapësirë, por megjithatë, fuqia blerëse ka pësuar rënje drastike. Nëse vazhdohet me këtë ritëm, shumica e këtyre tregtarëve do të shkojnë drejt falimentimit, pavarësisht se bëhet fjalë për produkte të konsumit të përditshëm.